është e vështirë të zëvendësosh Sali Berishën për drejtimin e Selis Blu. Kështu e ka cilësuar garën për leadershipin e ri deputeti demokrat Edi Paloka, ndërsa thotë se personalisht nuk do të bëhet pjesë e kësaj gare. Megjithatë, Paloka pohon se në këtë garë duhet të përballen personalitete me vlera të cilat sipas tij nuk mungojnë në radhët e demokratëve. Nuk e ka marrë guximin, le të themi, të kandidoj këtë herë për kryetar partie sepse duket shumë e rëndë zëvendësos Berishën. Shpesh e madhe zëvendësos Berishën. Megjithatë, un i përshëndes gjithë ata që do dalin kandidat dhe sigurisht që Partia Demokratike ka nevojë për një drejtues. Unë mendoj që ne mund ta gjejmë më të mirin për drejtuar Partinë Demokratike. Nuk ka rëndësi se sa histori të gjatë kemi Partinë Demokratike. Unë e thash, ne na duhet një njeri që të dita drejtoj Partinë Demokratike drejt fitores. Paloka komentoi edhe garën e Aleksandër Biberajt për drejtimin e Selis Blu. Nuk kam në gjë direkte me zotin Biberaj, po ne po flasim për kryetarin e Partisë Demokratike, jo për kryetarin e partive tjera. Por për te një analizit të mundshme për humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit, Paloka shprehe se ajo që u vu në dukje në këtë proces ishte shitja e votës. Ka në Partinë Demokratike njerëz që kanë më shumë përgjegjësi për këtë humbje. Flas gjithmonë për pjesën e përgjegjësive sepse për zgjedhjet pavarësisht se është thënë deri më sot që ishin zgjedhje të ndershme, ishin zgjedhje të mira etj etj, mendimi im nuk është i tillë. Mjafton për mend faktin që janë hedhur miliona euro që janë vjedhur shqiptarve dhe këtë herë janë hedhur për të blerë votat e shqiptarve. Megjithse ende është e paqartë procedura që do të ndiqet për votimin e kreut të PD-s, ajo që dihet tashmë është votimi sipas parimit një anëtar një votë.